për të nxitur punësimin për gratë dhe vajzat. Ligji për ndërmarrjet sociale është një ligj I cili lehtëson pjesëmarrjen e grave dhe vajzave në tregun e punës. Ligji për asistencën sociale ka në themel mbështetjen financiare për familjet në nevojë, duke ja besuar këtë ndihmë ekonomike mirë administrimit të grave kryefamiljare. Shqipëria e ka ndryshuar kodin zgjedhor duke rritur kuota gjinore në listat e kandidateve për këshillat bashkiak në 50% të përfaqësisë për gratë dhe vajzat, ndërkohë që ligji për noterinë dhe ai për kadastrën theksojnë të drejtat e pronësisë së grave. Ligji për masat ndaj dhunës në familje ka forcuar masat mbrojtëse për një përgjigje më efektive ndaj dhunës në familje e gjithashtu për të siguruar mbrojtjen e viktimave apo të mbijetuarave të dhunës. Po ashtu, më lejoni të ndaj me ju rezolutën e miratuar nga Parlamenti I Shqipërisë për ndëshkimin e dhunës ndaj grave dhe vajzave dhe rritjen e efektshmërisë së mekanizmave ligjor për parandalimin e saj, apo dhe rezolutën për promovimin, zbatimin dhe monitorimin e agjendës 2030 dhe objektivave të zhvillimit të qëndrueshëm. Janë vetëm disa nga punët që Parlamenti I Shqipërisë bën në fakt. Po si grua aktiviste, si përfaqësuese e zgjedhur e një komuniteti, e di fort mirë që ligjet janë themeli I një shteti të fortë, po në fund të ditës di gjithashtu edhe kam lehtësisht të prekshme shërbimet për cilat kanë nevojë qytetarët e se si këto ligje ne t'i kthejmë në të zbatueshme. Fuqizimi ekonomik I vajzave dhe I grave ngelet një prej fushave prioritare të kësaj qeverie. Aktualisht në Shqipëri 61.9% është pjesëmarrja e grave dhe vajzave në forcat e punës. Fakt që reflekton përpjekjet e vazhdueshme për të nxitur punësimin për gratë dhe vajzat. Ndërkohë që 26% e sipërmarrjeve në Shqipëri drejtohen nga gratë dhe vajzat. Kjo vjen edhe është një tregues jo vetëm për të rritur mirëqenien financiare të familjeve të tyre, po në fakt ndikon drejt për drejt në mirëqenien e shoqërisë sonë. Është shifër pozitive, po që gjithashtu ka nevojë për rritje dhe punë të mëtejshme. Për këtë arsye, qeveria shqiptare ka në zbatim planin kombëtar të veprimit për mbështetjen e gruas sipërmarrëse. Në aspektin shëndetësor, përmirësimi I shëndetit të gruas në fakt shihet të jetë kosto efektiv. Kështu, programet rehabilituese në sistemin shëndetësor parësor dhe atë spitalor, me fokus tek maternitetet dhe pediatrit, programet kombëtare të luftës ndaj kancerit të gjirit apo kancerit të qafës së mitrës, si dhe investimet në kurimin, rehabilitimin e të prekurve, kanë në fokus sigurimin e aksesit dhe rritjen e cilësisë së shërbimeve shëndetësore për gratë dhe vajzat. Sistemi I mbrojtjes shoqërore në Shqipëri në fakt I dedikohet jo vetëm individit, po dhe familjes, si themeli që shërben për të sjellë zhvillim të qëndrueshëm në një shoqëri. Kështu, tërheqja e ndihmës ekonomike, tashmë e sanksionuar me ligj për rreth 62.000 familje në Shqipëri bëhet nga gratë kryefamiljare. E vërtetuar kjo si mënyra më efikase për mirë administrimin e kësaj mbështetje financiare. Ngritja dhe forcimi I mekanizmave të koordinimit dhe referimit të dhunës me bazë gjinore, si shtylla bazë një sistemi që do të adresojë në mënyrë të menjëhershme dhe të duhur çdo rast dhune, po ndodh në nivelin lokal, në mënyrë që reagimi të jetë sa më afër qytetarit. E me të gjitha këto programe politika, si në nivel qendror ashtu dhe në nivel lokal, për krijimin e hapësirave të barabarta për përfaqësimin, për krijimin e infrastrukturës që lejon akses dhe mundësi të barabartë si për burrat dhe për gratë, ende hasim sfida veçanërisht sa I takon mentalitetit. Besoj se sfidë të përbashkët në kohën aktuale dhe për të gjitha vendet është sulmi që I bëhet figurës së gruas në komunikimet mediatike. Profili një gruaje, e veçanërisht atyre të përfshira politikisht, është target I parapëlqyer për sulmet seksiste dhe gjuhën e ashpër në mediat elektronike apo ato sociale, duke krijuar kështu një barierë të qëndësishme të përfshirjes së grave dhe vajzave.
Vetëm duke qenë të vetëdijshëm për këtë sfidë dhe duke krijuar sisteme mbrojtëse, ne do ta mundim edhe së bashku do ta rrëzojmë edhe këtë barierë. E në përfundim të kësaj fjale, do doja të ndaja bashkë me ju një shprehje të shqiptares madhe, humanistes Nën Tereza. Çfarë mund të bësh për të promovuar paqen në botë? Shko në shtëpi dhe duaje familjen tënde. Faleminderit. Thank you very much, Honorable Yaku, also for representing the Albanian Parliament with us today. She spoke of many exciting numbers and, you know, the way that women have been able to access government and parliament here in this country. Kosovo is similar on this point, but I would say even more than the numbers is the quality of what they are bringing to their nation. Because Women's Federation for World Peace had events. We had an event in the parliament here in Albania 2 years ago, and also in Kosovo just a few months ago, half a year ago. And as I mentioned last night at our banquet, what I was so amazed, because I attend many meetings at the UN and in different institutions in further Western Europe, and I was amazed at the kind of things that they are concerned about. Not only all that you mentioned, but also there is the point of this relationship between men and women. For every woman that comes to power, probably one man has to step back. That was not because I assumed everybody knew me. I literally just forgot. But Dr. Céline Guérin, we invited her. We know her from Geneva when Women's Federation had an event at the Human Rights Council on migrant women and mental health. And we invited her. I didn't know her before, but she came and she just stunned the audience, I would say. So I want to say just a few words about her. She is, as I said, neuroscientist, completed her degree in the University of Lausanne Hospital University. She is exploring consciousness and human behaviors her willingness to explore consciousness and human behaviors brought her to work in a psychiatric institute and to experience alternative healing techniques such as mediation and hypnosis. Today, she specializes in relationship issues, self-esteem, stress management, and sexual abuse, and is working in the Sophia Health Center in Lausanne as a certified peak states therapist, which she will explain to us. So maybe the rest I'll let you explain, huh? So please give her a warm welcome. Good morning, ladies and gentlemen. Thank you very much to be here. It's a great honor for me to have been invited to speak about my passion, that is biology and consciousness. And I would like to thank Caroline and Chin and Women's Federation for World Peace.
As a neuroscientist and a peak state therapist, I would like to share today my vision about how we can bring peace in the world by first taking care of the peace that we can feel inside us, and how trauma healing therapy, and more specifically peak state therapy, can be an efficient tool to make this peace inside us. First, I really think that we can make a relation between what is happening inside us, what we feel, and what we are going through, and what we are facing in our daily life with what is happening in the world. When I was a kid, I grew up with the news, watching the images of the Gulf War, and I was really shocked. I wanted to change something in the world. I was thinking how human being is not more wise, and how we cannot learn the lessons from the past, and just not repeating the same mistakes. But actually I realize, if I'm honest, if I look at my life, and I think it's the same for all of us. In our relationship, there is also some aggressivity, jealousy, violence, intolerance. And my point is really that I cannot change nothing in the world but myself to transform those toxic relationships and all of this intolerance and respectful manner in some positive values. But this is not easy, actually. And I will try to give you some example of what we could do on an individual level. I would like to quote Mahatma Gandhi. "We but mirror the world. All the tendencies present in the outer world are to be found in the world of our body. If we could change ourselves, the tendencies in the world would also change." And how can I expect to see peace in the world if I'm not in peace with my partner, with my brother? How can I dream about harmony if even different parts of myself are pulling me in different directions, wanting different things? So how can we realize this peace within ourselves? It's really this aim that motivated me to know more about our the scar in the DNA. And there is an increase of those scars depending on the numbers and the severity of abuse. And something that is really even more amazing is that she has shown that there is a transmission to the generation. Then we can understand we are not just the result of our life, our education, and what we went through in life, but we are also the result of
what our ancestors went through. And we can understand there is really a link between our biology, our cells, our epigenetic marks. I insist, epigenetic is different than genetic because sometimes there is a confusion. Your genetic doesn't change. 50% is coming from your mom, 50% is coming from your father. And epigenetic is what will make the difference, for example, even between your cell. They all have the same genetic code, but the epigenetic markers will make the difference in the expression of certain genes and turn them on or off. And it's the same about behaviors. This is what we start to understand. If we try to change our behavior, it will probably have an effect on epigenetic pattern. And there is a link between our biology, our emotions, and our behaviors. So of course we can try to work on our emotions, we can try to change our behaviors, and the question is how this will make some change in our biology. It's quite well studied that stress, toxin, pollution, what we eat, will have an effect of the biology. Now we just discovered trauma also have an effect on the biology. And the important point for me is to say that emotions are not just in the mind. It's not imagination. It's really something that has a reality in our biology. And the important question is, can we change, can we reverse these marks due to trauma, for example? What is our willpower? Do we have free will to change, or are we determined? Actually, after all this inner exploration, meditation, I feel a lot about myself and my nature. C'est nous te vient? Për kur flase shqiptarit marrë me fjalë të kamera, çka ka? Po se di. Po, Jake. Se vjen as I gjutë? Jo. Që po në video pa më fare, perfekt, është what? Çfarë mund të bëj? Tani është në vërtet I arrir dhe I ka mundësuar që të zhvillojmë disa teknika të shërimit të traumës në mënyrë që të punojmë me traumën emocionale, atë për cilën folëm më përpara, dhe traumave të tjera të cilat nuk pata kohë t'i shpjegoja. Dhe gjë më e rëndësishme, hapi I parë që duhet bërë nga të gjithë ne, është që të mësojmë se si të duam veten tonë. Dhe nuk është e thjesht, është një koncept, por kur ne kemi qasje praktike për të zhvilluar këtë dashuri për veten tonë, sepse mendoj se kjo është pika më thelbësore në lidhje me marrëdhëniet, pra që të jenë në mënyrë të shëndetshme dhe të duam veten tonë, të zhvillojmë veten tonë, të zhvillojmë vetbesimin tonë, këto janë pikat më esenciale, më thelbësore. Unë dua të flas pak për dy gjendje piku që janë zhvilluar. Çfarë do të thotë gjendje piku të ndërgjegjes? Është një gjendje e ndërgjegjes shumë funksionale, pra gëzimi, lumturia, dashuria, paqja e brendshme, dhe doja të flisja për dy nga këto procese. Pasi ajo çfarë kam kuptuar është se ne mund të përjetojmë këtë lloj gjendje dashurie ose lumturie pas 2 ditësh konferencash dhe idesh të bukura dhe projektesh për paqe, ndihemi pak në këtë formë, pra ndihemi të lumtur, entuziast dhe është diçka që mund të jetë kalimtare, por ajo çfarë kanë zbuluar këto institucione është që kjo lloj gjendje ndërgjegje mund të jetë edhe atë lloj kujtimi që kishin. Dhe për ta përmbyllur, me të vërtetë shpresoj që jemi të gjithë duke menduar që ky proces I brendshëm dhe ky shërim I brendshëm është thelbësor për të sjellur paqen, dhe shpresoj që këto teknika të shpërndahen dhe sa më shumë njerëz të
të arrin këto lloj gjendje piku të ndërgjegjës, të kenë më shumë dashuri, më shumë kënaqësi në jetën e tyre dhe jam shumë e bindur, siç tham në shumë bisedime, nëse gjejmë paqen brenda vetes, nëse ne gjejmë dashurinë, atëherë mund ta shpërndajmë të dashuri edhe në familjen tonë, në komunitetin tonë, në kombin dhe mes kombeve gjithashtu. Është gjithçka e lidhur. Dhe gratë janë pikë së pari, ato preken më shumë pasi ata më të ndërgjegjshme të emocioneve të tyre dhe ato i shprehin dhe komunikojnë për emocionet e tyre më lehtësisht. Zakonisht ato janë të parat të cilat janë gati të fillojnë këtë shërim të brendshëm, por lajmi i mirë është që burrat kanë filluar të vinë sa më shumë në konsultime, pasi me këto teknika ata nuk kanë nevojë të flasin, thjesht ndjejnë se çfarë po ndodh brenda trupit dhe ne punojmë dhe mundohemi të gjejmë traumën fillestare dhe ta shërojmë. Kështu që kjo është e vërtetë për secilin prej nesh, për të gjetur këtë paqe brenda vetes, është e rëndësishme për të gjithë ju, për mua, por është akoma më shumë kur kemi të bëjmë me persona që kanë një influencë, që ndikojnë, që marrin vendime në nivelin më të lartë. Faleminderit shumë për vëmendjen tuaj. Ky prezantim ishte më tepër se sa të ishte interesant, ishte entuziazmues. Faleminderit shumë. Folësi në radhës. Folësi jonë radhës do të jetë zonja Bettina Këshër, e cila gjithashtu është pjesë e rrjetit të Federatës së Grave në Evropë. Besoj në fillimisht u lidh me këtë rrjet, u kyç me këtë rrjet në Mbretërinë e Bashkuar, pastaj ka punuar në Gjermani. Faleminderit, do të thonë rrjeti që keni ngritur në Federatën e Grave është goxha i lidhur mirë dhe ne do vishim të shtrihemi sa më gjerësisht që jetë mundur. Bettina është pedagogë në Letër Schmidt Universitet në Gjermani. Ajo gjithashtu ka punuar si lehtësuese, si pjesëtare në kolegjet e komandës, në forcat e armatosura dhe në forcat e policisë, në qendrën e sigurisë dhe të qeverisjes. Është një institucion shumë i rëndësishëm në Gjenevë. Është marrë me çështje të sigurisë ndërkombëtare, është gjithashtu këshilltare për bashkëpunimet ndërkombëtare. Kështu që ne kemi shumë vështirë, domethënë, të përcaktonim se cila për këtyre titujve dhe ekspertizave të saj do ishte titulli më tërheqës për audiencën tonë sotme. Ajo ka më tepër se 8 vjet përvojë pune në zona konfliktesh edhe luftrash dhe me Komitetin Ndërkombëtar të Detit të Kryq. Gjithashtu jepini një duar të kitit të ngrohtë Betinës. A mund të nxjerrni të foto, lutem? Faleminderit Karolin për prezantimin. Jam shumë i lumtur që jam këtu. Mirëmëngjes zonja dhe zotrinj. Vjet jam takuar me Karolinën dhe me të tjerë nga presidenca e Mbretërisë së Bashkuar. Jemi takuar këtu në Tiranë. Kjo është hera ime e dytë që vi këtu. Jam e lumtur që kontribuoj në mënyrë aktive. Edhe duhet të ndaj me ju pak sa nga përvoja ime në terren. Unë jam person terreni, domethënë, jam mësuar shumë që të jem në për zonat ku ka konflikte, qoftë në kontekste pas konfliktuale, në këto zonat e luftës pra, dhe që ka 4-5 vjet që jam kthyer në Gjermani, ku punoj si një konsulent për çështjen e ndërmjetësimit mes konflikteve, dhe unë jam një përkrahase madhe e qasjeve jo të dhunshme për zgjidhjen e konflikteve. Kam fjalën përdorimin e ndërmjetësimit si një mënyrë jo të dhunshme për të kontribuar në krijimin e paqes afatgjatë. Atëherë çfarë është ndërmjetësimi në fakt? Ne kemi dëgjuar ndoshta nga lajmet në nivelet diplomatike që konfliktet, si për shembull në Kolumbi, marrëveshjet e paqes janë arritur atje përmes ndërmjetësimit. Por çfarë ndodh nëse jemi në një konflikt që po zhvillohet, domethënë në forcën e tij më të madhe? Kur po flisem me një kolegën time thoshte, pse do flasësh për
zgjidhjen e konfliktit. Pse do të zgjedhësh të flasësh për konfliktin e më tepër për pajtimin? Dhe po thash ne duhet që të përballemi me fakte, dhe fakti është që 1.5 miliard banor të botës jetojnë sot, domethënë në zona konfliktesh dhe në vende që kanë strukturë të brishme. Dhe këto vendet me strukturë të brishme kanë përjetuar konflikte që në 1989, pra që kur ishte koha e rënies së murit, perdës së ekur, pra të murit të Berlinit. Prandaj ka ndryshuar shumë, domethënë shpresë kohë edhe mendësia e popullsisë, por prandaj kanë treguar domethënë këto fotot, shikoni gratë kongolezë domethënë punën e tyre në terren, shikoni domethënë edhe në Sierra Leone, domethënë në xhunglën e tyre, shikoni edhe popullsinë civile të angazhuar. Prandaj domethënë duhet të ceket domethënë çështja e ndërmjetësimit në të tërë nivelet e shoqërisë, qofshin në konflikte, qofshin jo në konflikte. Gjëja tjetër që duhet të thënë është transformimi bazik i qeverive në vendet ku ne ndërhyjmë me këto procese tona. Pra nuk është një bashkëbisedim i cili bëhet sporadik, por është një proces. Është një proces që është afatgjatë, i cili mund të zgjasë 20 vite, mund të zgjasë 30 vjet, sepse është bazuar tek vlerat, bazuar tek normat e vlerat, dhe nënkupton që duhen kryer ndryshime sociale. Atëherë, përse bëjmë ne ndërmjetësim? Sepse ai ndërmjetësimi ndihmon në stabilizimin në vendet postkonfliktuale dhe krijon kushte domethënë për zhvillimin socio-ekonomik. Qendra për dialog humanitar është gjithashtu një institucion tjetër në Gjenevë, edhe ato kanë deklaruar në një gazetë të tyre online që shpërndajnë që konfliktet e zhvilluar nga 85 deri në 2015, 75% e këtyre konflikteve zhvilluara në këto 30 vjet, pra kanë qenë mundur të zgjidhen me dialoge, me ndërmjetësime në vend të përdorimit, siç ndodhet domethënë fatkeqësisht, të armëve të forcave të armatosura. Këto shifra janë inkurajuese, por kjo gjësi nuk do të thotë që ne nuk duhet të presim për kontekstin pas konfliktit, në mënyrë që të bëjmë gjëra të ndryshojnë. Dua t'ju jap disa shembuj nga përvoja ime në terren dhe dua të filloj me referencën ndaj asaj që thamë më parë të natyrës së luftës dhe natyrës së konfliktit, të cilat të dyja kanë ndryshuar. Pra nuk është tashmë vetëm popullata civile që ndikohet, sepse sipas ICRS-s, pra gjykatës ndërkombëtare për krimet e luftës, një pjesë e madhe, domethënë, e pjesëmarrësve në këtë luftë nuk janë forcat armatosur, por janë civil fatikisht. Dhe komandanti i këtyre forcave në Kongo ka shkruar një libër për dhunën domethënë seksuale dhe tha që shiko se sot domethënë situata është më e rënduar për gratë, domethënë, dhe ato janë në pozitë më të rrezikuar se sa vetë ushtarët. Dhe pra shikoni që ka hapësirë të mjaftueshme për ne që të ndërmarrim veprime. Kalojmë te diapozitiva tjetër. Kur unë them që gratë është e vërtet pra që kur flasim për konceptin e botës së grave, sepse gjithçka është e lidhur me konceptin e saj. Kur unë jetoja në Republikën Demokratike të Kongos, në Nord Kivu, në një zonë atje, 98% të grave atje ishin në rrezikun e dhunës seksuale, por edhe djemtë e vegjël, ato janë të rekrutohen me forcë nga milicit të ndryshme aktive atje, dhe edhe ata janë viktima të dhunës. Pse nuk punon kjo? Ta shikojmë nëse rregullojmë dot. Pra maskulinizmi dhe dhuna. Ndoshta e mbaroj bateria telekomandës. Pra viktimat meshkuj dhe viktimat seksuale dhe dhuna me bazë gjinore. Pastaj rolet tradicionale të burrave. Gjithsesi, është e rëndësishme të shikojmë se pjesa më e madhe pra po themi që meshkujt edhe djemt, edhe ata vuajnë nga dhuna. Në kuptim pse? Sepse
veçanërisht në zonat e luftrave, në zonat e konflikteve, ato luajnë një rol të caktuar, pra maskulinizmi i tyre i bën të mundur që të mbajnë armë, për shembull, dhe me rolet të caktuara, ndërkohë që janë të armëtosur, kjo mund t'i vërë në një pozitë vulnerabël. Gjithashtu ato mund të rekrutohen, domethënë, ato rekrutohen me forcë, janë edhe ato ritualet e futjes së këtyre në zonë madhore, siç është në një zonë maj në Kongo. Janë tradita të dhunshme. Kështu që nëse ne flasim për pajtimin dhe ndërmjetësimin, duhet të kemi parasysh të tërë gamën e personave. Mund të jetë burra, djem, gra ose vajza. Kështu që roli i djemve dhe burrave edhe në Ballkan, sepse edhe Ballkani është prekur nga konflikte afatgjata, nëse burrat pas luftës ose gjatë luftës nuk janë në gjendje që të plotësojnë rolet e tyre tradicionale si personat që sjellin bukën në shtëpi, domethënë atëherë rrezikojnë të i bëjnë më agresiv, domethënë të gjithashtu të rrokin armët edhe të kenë këto sjelljet agresive. Thash që pjesa më e madhe e proceseve, nëse flasim për Kombet e Bashkuara, për operacionet e ruajtjes së paqes të Kombeve të Bashkuara, nëse flasim për misionet e BE-s, nëse flasim për kontekste pas konflikteve në Kolumbi, unë jam deleguar nga kryqi kuq ndërkombëtar, atje kam patur misionin tim të parë dhe më dërguan në xhungël dhe më thanë shko dhe kontaktohem me këtë fisin do këtë general. Dhe gjithashtu me forcat revolucionare të armatosur të Kolumbisë, që ishte një organizatë atje. Pra aty kishte një konflikt të plot, domethënë ishte në vitin 2005 dhe në atë kohë nuk e kuptoshte tamam, do të thotë që po bën ndërmjetësim apo pajtim, do përpiqet të përdorje logjikën sa më tepër që të jetë mundur në kontekstin kulturor të prekë të gjitha shtresat, domethënë e këtij konflikti, domethënë shikoni domethënë forcat qeveritare, zyrtare, ne shkuam, i takuam ata, duke patur një qëndrim domethënë neutral dhe konfidencial. Nuk mund të vija foto domethënë të Farkut, se po të nxjerrë fytyrat e tyre do më hishin qafët, domethënë nuk ka shanse të bësh foto atyre. Farku janë ato milicia domethënë që lufton kundër forcave kombëtare të armatosura atje. Kështu që ne nuk do t'i botonim këto materiale gjithsesi në atë kohë, domethënë sepse nëse do botonim atëherë neutraliteti jon do të komprometojë. Por ne përpiqemi të ngrimë vëmendjen për sa të kanë mbrojtjen sipas ligjet ndërkombëtar dhe drejtave të njerëzit dhe pastaj tek malet mund të shikoni një zonë e cila është e pushtuar ose është okupuar domethënë këto të Farkut, kjo organizatë pra që lufton kundër qeverisë, dhe ne nuk e konceptojmë domethënë ndërmjetësimin me ta si diçka domethënë që bëhet në mënyrë formale, duke ulur në tavolinë me ta, po jo, duhet shkosh në terren atje, pasi mund të shikosh këtu jam me forcat qeveritare, pastaj në këtë zonën tek ky male këtu, është zonë e kontrolluar nga Farku dhe atje më është dashur të qëndroj me javë, domethënë në xhungël që të isha mundësi të flisë me komandantin e Farkut, njësisë së atjeshme dhe pastaj të flisë edhe me popullatën për të parë nëse ishin shkelur të drejtat njerëzore të tyre e kështu me radhë. Dhe pastaj me këtë komandantin këtu në foton djatës me kolonel Lopez, ne bënë kontrolle rregullisht dhe lajmi i mirë është që gjatë një bashkëpunimi një vjeçar me të nuk pati asnjë rast të vetëm ku pati vrasje jashtë gjyqësore, sepse edhe më tha do i vinte shumë zor, domethënë që si do vije domethënë tek qeveritarët tanë, domethënë do prezantojë rastin e një prej luftarëve tanë që mund të kishte vrarë një person pa gjyq. Por domethënë për një vit me radhë aty nuk pati vrasje jashtëgjyqësore dhe ky është suksesi jon. Por çfarë bëm ne me këto komandantët e Farkut? Farku është me ta gjë e rëndësishme është se si të marrësh aprovimin e tyre për të futur në territorin të kontrolluar për tyre, sepse edhe popullata civile atje është shumë e kufizuar, institucionet shtetërore janë të rrequr për atyre zonave, nuk ka akses as të shkollat,
arsimi, as tek shërbimet shëndetësore. Kështu që puna ime ishte që të merr aprovimin e komandantëve të Farkut në mënyrë që skuadra jonë domethënë të bënte një lloj vlerësimi të situatës civile, prandaj domethënë kalova javë të tërë në xhungël, edhe po thoshe sa do doja të shifre një Jaguar. Pastaj ato shoqëruesi më thonë, jo, dar zoti nuk të del një Jaguar përpara. Këto janë ato kujtimet e mia, domethënë që më lindin ndërkohë që flas për këtë. Por kaluan domethënë 2 javë, 3 javë me popullatën civile, pastaj në kamping, u kthyem në bazë, pastaj me komandantët domethënë që ishte tamam si Che Guevara domethënë në ditët e vet, ishte tamam dhe i veshur si ai me të njëjtin qëndrim, ishte ato plantacionet pastaj të mbyllura me lëndë narkotike, domethënë këto ishin që kujtimet që kam. Dhe domethënë edhe me skuadrën tonë më ndjerë të rrezikuar, edhe kishim frikë se mos ta sulmonin. Ne kishim takime të ndryshme zhvilluar më tërë dhe komandantët thoshin, dakor, ju keni kryer punën tuaj, popullata ju ka pranuar, kam besim tek ju, mund të ktheheni atëherë të bëni vlerësimet e situatës kur të doni. Pra këto janë negociata jo formale, ndërmjetësime jo formale, të cilat nuk i shkruan dot. Do të thënë përvoja personale që krijohen me kalimin e kohës, dhe janë të mundshme, edhe pse janë të mundshme, sepse qoftë edhe raste një saksioni, domethënë të një shteti të caktuar për vrasje masive në një shtet të caktuar, qofshin forca parlamentare ose forcat e rregullt të një shteti, qoftë popullata e zakonshme, qoftë popullata në zonat e konflikteve, të tëra janë njerëz të zakonshëm, ato janë njerëz me ndjenja, me përvoja, kështu ne do të shikojmë përveç këtyre stresave tek personi, jo thjesht roli që ai ka luajtur, por tek personi vet, si qenë njerëzore. Ne duhet vazhdojmë pak me të tjera diapozitiv. Dhe do të shikoni domethënë që do na ngeli domethënë fjala tek Kolumbia, por gjithsesi kemi çështjen e negociatave këtu. Një tjetër është shembulli nga misioni im tek bregu i Fildisht, vite përpara, domethënë me mision paqërurit të Kombeve të Bashkuara. Kjo ka ndodhur pas një konflikti të dhunshëm që u zhvillua në bregun e Fildisht, që u zhvillua pas zgjedhjeve presidenciale. Tani ideja është nëse po flasim për pajtimin pas një periudhe post-konfliktuale, edhe për zhvillimin, kemi të bëjmë domethënë me një kohezion social që është i nevojshëm. Dhe ky është një koncept i rëndësishëm, i cili duhet arritur nëse doni të përfshihni komunitetet, nëse jeni në zemër të këtyre komuniteteve, dhe ajo që kemi bërë këtu është që pjesë të ndryshme të misioneve të Kombeve të Bashkuara, qoftë departamentet shtetërore, qoftë sektoret e sigurisë, qoftë helmetat blu, domethënë kemi mbledhur të bashkë gjithë të aktorët, kemi organizuar evente në këto komunitete të cilave ju është bërë pyetja, sigurisht jo duke u imponuar, por me dakordsi me ta, ju është bërë pyetja nëse janë apo jo të interesuar që të bëjnë disa performanca kulturore. Domethënë ajo që u bërë ishte një event kulturor, siç për shembull ndeshje futbolli, këtu mund të shikoni poshtë fotoja, në fund të ditës, fatikisht pas dite, ishte helmetat blu nga Senegali, luajtën kundër popullatës civile futboll. Dhe këtu shikoni edhe një event në Yamoussoukro, që është në qendër të bregut të Fildisht, edhe aty zhvilluar një ndeshje futbolli të midis të rinjve. Pra janë aktivitete sportive të lidhura me paqen dhe me zhvillimin. Ke vap të shove, apo jam vetëm unë? Jam përmend edhe më parë pajtimin, masat e pajtimit domethënë që merren. Kjo normalisht janë pjesë të procesit të paqëruajtjes, qoftë nga Kombet e Bashkuara, qoftë nga BE-ja, qoftë nga OSBE-ja. Këto janë tetë të domosdoshme. Zhvillimi ekonomik nuk është vetëm për të hapur zemrat e njerëzve, por është edhe për të patur në gjendje që të kemi një jetesë të qëndrueshme për ta. Dhe për
përjetojnë nevojitën do të projektet e gjenerimit të të ardhurave, prandaj quhen projekte do të konfliktuale, të cilat shmangin rrënjët e konfliktit, siç janë për shembull çështjet do të thonë që zgjidhen pronësinë e tokës ose zgjedhja e konflikteve të vazhdueshme, dhe në këtë mënyrë krijojmë një vizion të përbashkët, një qëllim të përbashkët dhe një burim të ardhurës, të cilat mund të paqtojë paksa urrëtitë që ekziston midis grupeve të ndryshme dhe të sjellë zhvillim. Po, unë mbas kohë me këto diapozitivat. Do t'ju jap një shembull, përpiqem të bëj sa më shkurt. Edhe sa minuta kam? Edhe 1 minutë. Do doja të jepi një shembull, sepse kur ne bëjmë leksionet e trajnimet tona, gjithmonë kemi praktikant nga terreni, që mund të jenë ushtarë, mund të jenë polic, mund të jenë ekspert të çështjeve civile, dhe kam patur një të pranishëm të nga Ruanda, i bërë një prezantim dhe folje për se si drejtësia tranzicionale dhe komunitetet dhe programet ose komisionet e bazuar në komitet për të vërtetën dhe pajtimin ndjekin këto kurset qa që quhen, do të thonë që janë kurset të bazuar në komunitet, të cilat krijuar do të thonë pas genocidit të kryer në Ruanda, dhe këto gjykatet abunzi deri më sot praktikohen, dhe në to gratë luajnë një rol shumë të rëndësishëm si ndërmjetëse, ato trajnohen në mënyrë duhur dhe ato mësojnë se çfarë është rëndësishme për ndërmjetësimin, që është jo përqendrimi tek pozitat që kanë personat, por tek interesat dhe prioritetet që ato kanë, të gjejnë qëllime të përbashkëta, dhe në këto komitete ato duke sigur janë të përbërë, domethënë deri në 30% e përbërja e personave në këto komitete është gra. Ka një shembull tjetër. Kemi një aktivist tjetër nga Irlanda e Veriut. Aty është treguar një shembull nga Reti Williams për tolerancën fetare, tolerancën mes komuniteteve ndryshme, dhe kemi një shembull tjetër nga një president afrikan, i cili tha bindja ime e thellë është që kur flet me miqtë e ke kollaj, por kur flet me armiqtë tu, edhe ajo mund të hap zemrën dhe mund t'i bashkojë njerëzit dhe mund të shpëtoj shumë jetë njerëzish. Pra gjë më e rëndësishme, dhe me këtë do ta mbyll, gjë më e rëndësishme për krijimin e paqes është të lexosh gjërat që janë të nënkuptuara. Pra të kuptosh atë gjë që nuk po thuhet. Më kujtohet një rast kur ishim në Sudanin e Jugut, kur kishim takim koordinues me Ministrinë e Brendshme, dhe gjatë gjithë kohës të gjithë donatorët ishin duke folur. Të gjithë po flisnin, po bënin prezantime, sugjerime kështu me radhë, dhe vetëm person që ishte përgjegjës për vendimmarrje në Ministrinë e Brendshme nuk tha asgjë. Ai po jep një mesazh në këtë mënyrë. Ne duhet të dëgjojmë ato gjëra që nuk po thuhen. Është qëndrimi ynë, toleranca jo ndër të tjerëve. Po mbyll me këtë. Dhe duhet të thënë që pajtimi fillon me veten tonë. Për shembull, kur dëgjoj fjalimin e Selinës, unë vetë jam mbijetuese e dhunës, e një përpjekje domethënë vrasje në Xhibut, dhe ndoshta ne mund mos e kuptojmë domethënë që pse ndodhi ajo që ndodhi, por mos ta lejmë veten të kaplohet nga urrëtia, dhe të jemi në kërkim të paqes. Dhe kjo nuk është një gjë që ndodh spontanisht, por është një proces gjatë gjithë jetës. Faleminderit shumë. Se di. Atëherë është punë e vështirë ti jesh moderatorja e kësaj seance, sepse askush nuk po promovon veten, gjithë kanë vlera shumë të rëndësishme dhe të vlefshme për të thënë, dhe doja shumë që t'i jepi Betinës, e cila është një nga ato heroinat e heshtura që ka shumë për të thënë dhe ka shumë përvoja eksperjenca, por ndoshta nuk ka marrë edhe aq shumë vlerësim, nuk është në nivelin presidencial, kështu që ju lutem një dorë trokitje të fortë për Betinën.
Dhe tani, më thanë nëse nuk përfundojmë në 11:50, nuk do të ketë më botë pas kësaj. Këtë po më thonë të gjithë, pasi kjo është salla për seancën përfundimtare, kështu që nuk do kemi kohë për pyetje dhe përgjigje, por kemi kohë për folësin e fundit, dhe ajo është doktoresha Zilka Siljak, drejtoresh e Fondacionit Transkultural Psikosocial Edukativ nga Bosnia Hercegovina. Ajo gjithashtu është takuar me Federatën e Grave në Vjenë dhe ka krijuar marrëdhënie shumë të forta miqësore me disa nga gratë që punojnë në Kombët e Bashkuara atje. Ajo ka doktoraturë në studimet gjinore dhe puna e saj doktorale ishte për sa i përket drejtave të njerëzit, ndërtimit të paqes dhe ka më shumë se 15 vjet përvojë në mësimdhënien akademike dhe në sektoret qeveritare dhe jo qeveritare. Ajo jep lëndë në Universitetin e Zenicas në Bosnjën e Hercegovinë, Sarajev, dhe ka shkruar disa publikime në lidhje me drejtat gjinore me kontekst vendor, si dhe i parafundit ndriçimi i njerëzimit, historitë e jetës së grave që sjellin paqen në Bosnjën e Hercegovinë. Tani e ka fjalën zonja Siljak. Faleminderit. Është me të vërtet një sfidë për mua të flas pas dy kolegë, dy parafolësve, të cilët me të vërtet sollën shembuj interesant të epigjenetikës dhe se si të ndërmjetësojmë paqen midis forcave qeveritare dhe forcave guerrilase, kështu që është me të vërtetë e vështirë të sjell diçka interesante pas kësaj, por do mundohem dhe faleminderit që ishit të duruar. Nuk është e lehtë të duroni edhe folësin e fundit, gjithsesi doja t'ju falenderoj atë gjithëve, sidomos Federatës Paqes Grave dhe rrethit të grave në Vjenë, si dhe mikpritësit tanë Tiranë dhe Karolinës gjithashtu, falenderime. Dhe si një akademike e studimeve gjinore dhe aktiviste, dhe një tjetër pjesë shumë e rëndësishme e identitetit tim, një feministe muslimane, unë kam shumë kohë që punoj në Ballkan për ndërtimin e paqes, dhe për mua koncepti i dialogut mes perspektivës fetare dhe jo fetare midis akademikëve dhe aktivistëve, midis qeveritarëve dhe jo qeveritarëve është thelbësor, kështu që sot unë do ju flas pak për fuqinë e grave kur ato bëjnë bashkë paqen dhe zhvillimin ekonomik në kontekstin vendor. Kështu që kur ne flasim për paqen dhe zhvillimin, ne mendojmë për paqen në konotacion negativ, mungesën e luftës dhe konfliktit, por e dim pra një akademik norvegjez ka përcaktuar para shumë kohësh, nuk mjafton vetëm paqja negative, duhet edhe paqja pozitive, që do të thotë zhvillimi i infrastrukturës dhe më e rëndësishmja të zhvillojmë marrëdhëniet njerëzore, të ndërtojmë dhe rindërtojmë marrëdhëniet e thyera. Por gjithashtu duhet të mendojmë për gratë, pasi kapacitetet e tyre të vendimarrjes në paqe dhe siguri dhe zhvillim janë ditur për shkak të barrierave strukturore, kulturore dhe historike, janë penguar. Përse flasim për gratë, paqen dhe zhvillimin? Do ju jap 5 arsye shkurtimisht. E para, gratë ndikohen nga lufta dhe konflikti, si dhe rekuperimi pas luftës në mënyra të ndryshme nga burrat. Gratë në shumicën e rasteve janë dëme kolaterale. Kemi dëgjuar që edhe burrat përjetojnë dhunë seksuale, por në shumicën e rasteve, në mbi 90% e rasteve, janë gratë dëmi kolateral aty dhe ato përjetojnë dhunën seksuale. Arsye e dytë, gratë socializohen për të kujdesur dhe për të kultivuar marrëdhëniet si nëna dhe gjithmonë vendosin interesin e fëmijëve dhe familjeve si prioritet. Së treti, për shkak të socializimit të tyre dhe mëmësisë të tyre,
gratë kanë kapacitete, si që shpjegoj dhe John Paul Leger në librin e tij Imagjinata morale, për të imagjinuar dhe për të lindur, për të dhënë paqes dhe pajtimit dhe të arrijë në zemrat e njerëzve, e cila është diçka thelbësore për pajtimin. Dhe unë gjithashtu do të shtoja konceptit të Sara Rudikut të menduarit maternal dhe librit të saj të menduarit maternal lidhje me politikat e paqes, pasi ajo propozoi ta zgjeroj këtë koncept për të gjithë. Jo të gjithë gratë janë nëna dhe jo të gjithë nënat janë nëna të mira. Kështu që ajo propozoi që ta zgjeroj këtë koncept të kujdesjes dhe përgjegjësisë për të gjithë ne, si burrat si gratë. Dhe e katërta, se gratë zakonisht ndërtojnë paqen në komunitete vendore, lokale dhe burrat më pas negociojnë për paqen në tavolinat e negocimit dhe kemi shumë shembuj në gjithë botën duke përfshirë dhe Ballkanin. Dhe së pesti, nëse ne shohim që sot pronësia është deri në 10%, pra vetëm 10% e gjithë pasurisë së botës është në duart e grave, po të shohim pronësinë gjinore. Këto janë disa nga arsyet pse ne duhet të vazhdojmë flasim për gratë, paqen dhe zhvillimin. Kur bëhet fjalë për Ballkanin, ne jam krenare të them se kam punuar me gratë të shkëlqyera atje, pasi ata kishin kurajon për të qëndruar për miqt dhe komshit e tyre gjatë asaj lufte dhe shkatrimi dhe për të sfiduar retorikën nacionaliste pas lufte dhe politikat. Pasi lufta në Ballkan përfundoi, gratë ishin të parat që kaluan kufit etnik në shtetet ballkanike, por edhe brenda vendit në 3 grupe të mëdha etnike. Ata bën hapat e parë, ndërmorën hapat e parë të pajtimit dhe nuk pritën për palën tjetër që të bënte ajo hap në parë. Pasi ata e kishin të aftë të imagjinonin paqen pas horizontit të dukshëm të ndarjeve, urrëties dhe shkatërimit. Dhe përse? Sepse prioriteti i tyre ishin fëmijët dhe familjet e tyre, sepse ato po mendonin çfarë jete do të kishin fëmijët e tyre në këtë komunitete në momentin që do ktheheshin. Këto gra kontribuan në pajtimin, por kontributi i tyre nuk është i dukshëm. Kështu që si një grua dhe një feministe, unë konsideroj bëjmë regjistrimin e arritjeve të femrave si veprime feministe dhe më pëlqen shumë çfarë po bën Federata e Paqes grave, duke nderuar arritjet e femrave, duke i bërë të dukshëm kontributin që kanë pasur gratë për paqen, është shumë e rëndësishme kjo gjë. Kështu që tani do ju sjell një prej shembujve dhe modeli se si ne mund të bashkojmë, bëjmë bashkë paqen dhe zhvillimin ekonomik. Në kontekstin pas luftës Bosnjë-Hercegovinës, ne kishim shumë probleme, por një prej tyre ndodhi në 2014, një përmbytje e madhe në Bosnjë, Serbi dhe Kroaci. Dhe më pas, ne vendosëm të ndërhynim në 3 komunitete me shumicën e popullsisë nga 3 grupe etnike, serbët, kroatët dhe bosnjakët. I vetmi kusht për këta gra ishte që të punonin së bashku. Pra, përtej kufive etnik. Ishte e vështirë, por nuk ishte kjo sfida më e madhe. Ne kishim sfida për t'i bërë me ne autoritetet vendore. Kishim gjithashtu sfidë të përfshinim gratë që nuk kishin pronësit pronës tyre. Pra, pronësia ishte në emrin e burrave ose të vjerrave. Por nuk ishte kjo sfida më e madhe. Ne morëm mbështetjen nga qeveria vendore, i ulën taksat për 3 vjet për këto gra kur filluan biznesin. Dhe gjithashtu përsa i përket çështjes pronësisë, negociuam me burrat dhe baballarët dhe vjerrat e tyre, por sfida më e madhe për këto gra, a imagjinoni dot çfarë ishte? Vetbesimi. Pas një viti, arsimimi
dhe përgatitje, kur ato ishin gati të merrnin fonde dhe të fillonin biznese, 60 gra po rrinin ulur dhe po thonin jo. Nuk jam e sigurt, nuk e di, nuk jam e aftë. Kështu që nuk ishin të sigurta nëse ishin të afta ta bënin apo jo. Dhe më pas, unë ndërhyra dhe kuptova që dikush duhet i thoshte që po, mund ta bëni. Dhe i thash, duhet të ndaloni së thënuri jo, që nga nesër keni vetëm një detyrë, të bëni ndërmjetjen me mantrën dhe të thoni për ditë që po, mund ta bëj. Jam e aftë, mund ta bëj. Dhe unë mendoj se të gjithë ne duhet ta bëjmë këtë mantra, të meditojmë her pas here dhe të kujtojmë veten tonë për këtë gjë. Dhe në konferencën mbyllëse, kur ato po flisnin për suksesin e projekteve të tyre dhe të asaj çfarë ato kishin bërë, ato kishin pikërisht këtë rast si rastin më vendimtar dhe më të rëndësishëm në mënyrë që ato të vazhdoshin. Ky ishte rasti kyç. Kështu që unë dua ta përmbyll tani sepse më kanë mbetur 2 minuta duke thënë nëpërmjet këtij shembulli të fuqizimit të femrave, të grave dhe bërjes së paqes dhe zhvillimit ekonomik bashkë, pasi 60 gra jo vetëm zhvilluan bizneset e tyre në komunitetet vendore, por zhvilluan dhe projekte paqes së bashku. Dhe ato menaxhuan të punonin së bashku, të jetonin së bashku dhe t'ia linin këtë të ardhme fëmijëve tyre. Kështu që është shumë e rëndësishme të bëjmë bashkë paqen dhe zhvillimin ekonomik, pasi nëse do të fuqizonim gratë në mënyrë ekonomike dhe të mos përfshinim paqen, dimensionin e paqes, do të humbisnim një mundësi për të ndërtuar individ të cilët do ndihmonin komunitetin për zhvillimin. Nëse do promovonin paqen pa mbështetje financiare, atëherë gratë do lodhen dhe paqja do mbetet thjesht një narrativ e bukur dhe nuk do të jap rezultate konkrete. Kështu që na duhet të ndryshojmë diçka në strategjitë tona. Gratë kanë nevojë për paqe, por edhe paqja ka nevojë për gra. Kështu që doja t'i referohesha asaj çfarë tha nëna Mun në lidhje me institucionet e dominuara nga meshkujt. Ajo tha ditën e dieshme që për sa kohë që ne kemi një dominancë të meshkujve në institucione, nuk do të kemi një paqe të vërtetë. Duhet kemi balancë, duhet kemi barazpesh, duhet kemi institucione të matura njësoj si për burrat si për gratë, të jenë si partner dhe aleat. Dhe në përfundim do doja të thoja që jo vetëm është e rëndësishme të bëjmë bashkë paqen dhe zhvillimin dhe të kemi përkrajen e qeverisë vendore, por është shumë e rëndësishme të integrojmë paqen dhe zhvillimin ekonomik në strategjitë vendore dhe kjo quhet mainstreaming gjinor. Në mënyrë që të ndërtojmë komunitete përfshirëse gjinore, pasi duke bërë bashkë si gratë dhe burrat, t'i bëjmë më sensibilizues ndaj etikave të përkujdesjes dhe përgjegjësisë, vetëm kjo mund të bëj të menduarit maternal dhe t'ia ofroj botës për një të ardhmë më të mirë për gjithë ne. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Mund të vazhdoj të dëgjonin pafund ju, po duket sikur po më dridhet toka nën këmbë, sepse duhet ta mbyllim sa më shpejt që të jetë mundur. Thjesht doja të thoja që në këtë rajon mund ta ndjejmë që ka shumë gjëra që gratë, Federata e Grave, solidariteti me organizata të tjera të grave mund të bëjnë, pra në fushën e ndërtimit të paqes, pajtimit, zhvillimit, dhe ne po ofrojmë ndihmën tonë, partneritetin tonë, por të krijen tonë me të tërë, me cilin do për ju që punonin në një shoqat, ose në qeveri, si ligjvëndëse, ose si diçka tjetër, ne do donin të kishim partneritet me ju, të ndihmonin këtë proces, sepse ndjehemi të stimuluara nga njëra tjetra, dhe mund të shikojmë disa përkupime të përbashkëta për sa takon vlerës së këtij lloji bashkëpunimi. Fjala e fundit ka të bëjë me burrat
Ne të tërë jemi gra këtu në panel, por kjo nuk do të thotë se ne nuk u përpoqëm zor, domethënë që me zor që të gjenim folës meshkuj, përpoqja shumë fort madje. Kjo është ajo që thuhet zakonisht domethënë për gratë dhe për burrat në mënyrë se si rreshtohen, por nga zyra e Kombit të Bashkuara për drogën dhe krimin, ne kishim disa vetëm që oftuam, por nuk na erdhi asnjëherë, por kjo nuk është se do të donëm do të ishte kjo rezultata. Ju keni domethënë do kishte dashur shumë që meshkujt ta merrnin fjalën tani, por nuk kemi kohë. Kështu që më vjen shumë keq megjithatë që dikujt ja premtova që do t'i jap fjalën, por më shikojnë të si vëngër domethënë. Edhe ju lutem na falni edhe që nuk mund t'ju japim, por faleminderit që erdhët dhe tani duhet ta mbyllim këtë sesion.